Po mendoj se ai më bëti xheloz kur doli preferuara publike, jo përsërisht. Se i ka ai, ata i nuk do vërtet të do ushtar deri aty, po po e pe që ngriti i kokë ose bëj preferuar. Ai ka atë manin që çdo gjë duhet ta kontrolloj në këtë shtëpi. Mhm. Në këtë situatë, domthonë ai di ose ti thua si nuk e mori vesh. E pasi u kënaq një parfum që na e hupi, domethënë është deri ku shkon. Po. Shumë cinik. Kam. Se di, për edhe në vetë. Edhe u kënaq që na e hupi parfumin. Unë i thash, para dy prime, e... Ja, dhe e këtyr, thash, po një parfumin. Unë njeri më mirë për nesë, për vetë, a kuptonë. Po edhe... Do ketë shumë... Do të me shumë lef. Edhe e ndjerë që karkon këtu në shpi. Pashë ngarkuar diku tjetër edhe këtu... Nuk do, edhe në çdo loje mera i zarfin, dele i, lëviza i, edhe lojrat me kojë, arsikojla. E vërre se s'kësha që në një skuadrë, e kështu edhe të dysheku, edhe do më të orienton. Êshtë, kështu si oktapod, ka ato tentakullet, shtrija, por më vjen kejtë sepse shumë vete i ka marrë më qafë, shumë lojtarë. Të dy javë kanë ikur shtatë. Edhe kanë qenë njerëz të ti, miq të ti. Kush ja vrot këtë ikë? Ha? Po jo, do më në qëfse publiku të ndimon dhe të jep një dorë të vlerëson, ty nuk do të thotë që ti ti vesh publiku të herë me mitën, herë me bledin dhe të bërsh si kompetent. Më këpëton, asë një si ka dëgjuar, edhe ato ja kanë djerë tre herë. Dhe po kjo do një favorit? Si, po si aji si lojtar, po jo, aji qa këtë bënd tani? Aji thot, me qënë se unë jam këtu, tani unë luaj gjithë lojnë në shpi, unë vendosë kur do dalë, kur do hyrë. Dhe publiku i thot stop, dhe nuk e ka dëgjuar. Dy javë i ka ndalë 7 njerë që ti, që pretendon të ti qonë në finale, ti mbante hafër, po ti vëshre, numëroj qikë. Gerti për shumë ishte me Luizin. A i qënë një këndon të si ishte emri, Hasan Rao me Luizin. Kejsi ishte me Luizin, jela porosi babi. Olta ishte me Luizin. Fjetër kush ka dalë, kuj, Ronaldo ishte me Luizin. Qartë të tjetër. Armaldo ishte me Luizin. Po pra, si nga ta nuk janë.